Të dashur shikues, përshëndetje, po filloj me emisionin e pasdites së Dita me ne, është takimi ynë i fundit për këtë javë, si gjithmonë duke filluar nga ora 16. Sot është 5 qershori, po e nisim me 5 qershorin ditën botërore të mjedisit. Do të flasim më shumë se sa jemi të kujdesshëm dhe të përgjithshëm ndaj mjedisit. Bashkë me mua në lidhje direkte është Besnik Shabiu nga Let's Do It Kosova. E dim që Let's Do It Kosova gjithmonë organizon aktivitetet të ndryshme edhe jashtë ditëve të botërore të mjedisit edhe jashtë këtyre ditëve cilat veçohen më shumë saj përket mjedisit. Besnik, përshëndetje. Përshëndetje edhe për juve në studio Nora. A je lodh këto ditë se për mëngjesit je jashtë? Faktikisht në kohën kur tash për t'jasim vetë se para më shumë se 30 minut tash i përpunduam aktivitetet për ditën e sotme. Ka qenë një ditë gjatë për ne që prej ore tashmë të mëngjesit duke u marrë në përgatitje për aksione të cilat sot janë zhvilluar në shumë komuna të Kosovës. Mirë e theti që Let's Do It nuk bën aksione, nuk bën aktivitete për mbrojtjen e mjedisit vetëm gjatë ditëve të shënuara, mirë po pasi sot është dita botërore e mjedisit dhe pasi po kthehemi këtu pas një kohë relativisht gjatë, të cilën u detyruam në parkour me qëndru të izoluam dhe kishim pamundur me bë aktivitete, sot u kthyem, nëse mund të them fuqishëm, me aktivitete të ndryshme në në territorit Kosovës për ta kthy edhe një herë shumicën e të gjithë përfusin të mbrojt e mjedisit. Të e mirë që sot ka qenë për ne vërtet një ditë shumë e qartë. Kemi fillu aktivitet në parë që nga ora 10:30 në komunë të Pristrenit, për ka cesht të liqeni Vërmicës, ku me qindra qytetarë kemi arrit bashkë që t'i gumbullojmë t'i mbëtelim pra përsesht dhe 600 tasme beturina të cilat këshin qytetarët e pandërgjeshëm i kantel në Brigje, po edhe në vetë të qenin e Vërmitës, bashkë edhe me komunën atjetë Prizrenit, bashkë edhe me Forcën e Sigurisë Kosovës, bashkë me Kryqin e Koqë, dhe arretëm vërtet të bëjmë një punë të malë atje sot, dhe pastaj erdhëm po ashtu u kuptym në komunën e Suarekës, në cilën po ashtu zhvilluam një aktivitet pastrimi, ku në djodhe me qindra tasë me mbeturina bashkë në komunën e Suarekës, dhe po ashtu, ne si ekip qëndrore, të më dhëmë pas mund të kemi vetëm të dy lokacione sëtë, por gjitha ndër i komunave të Kosovës ka pas sëtë mobilizim, ka pas aksione për tërbimin e tërbimin e legualeve të mbeturinave, dhe po shpresojmë që nesër ne do dalim edhe me rezultate pak konkrete të astaj të qka kanë duhet dhe të pejtite, sepse, si që të tregova dhe më herët, enda jemi në teren dhe për pak po ku presim që të triktajemi dyre tona dhe të ndelim ato që qanë ndohë të gjatë të gjatë. Mirë, si u po disponimi aktivistëve në këtë rast të e marë parasysh që pas pandemisë edhe keni dojnë teren, po edhe gjatë kohës pandemisë nuk është që jeni ndalë, keni bo dhe pastrime digitale, diçka që ka tërhek shumë vëmendje kohës të fundit këtu të ne? Realisht, si që duket edhe vetë neve për edhe aktivistët edhe vullnetarët i kështë e marë mandi që me dojnë edhe me po kështë loj aktivitetës të cilat kanë mundu të ashtë e frej mamërshqit përshka këtë situatës në të tek edhe me herët, ku që është po një disponimi mirë të gjithë vullnetarët, të gjithë pjesëmarësit të të po ashtu edhe të komunat të cilat nuk e kanë pasë pas pak problem të edhe kësaj radhe të mobilizohen dhe ajo që të potencohet është të kjo akcion, kjo projekt parkurme, nuk do të përfundoj me sëtë, përse ne do të vazhdojmë dheri me datën 19 shtatorit, këmi hapër të datën të pastrojmë Kosovën ka 5 shtatorit, dheri me 19 shtatorit, kura është të lëqita e pastrimit të borë, të borë të në update, të dhe në dhe këtë do të realizoj, ose do të organizoj Kosova, të që edhe vitën e kalium, vetëm të do të qojmë për ashtirët e në të shtetet, gjendja me virus COVID-19 endër jo normale dhe ne po lutemi në parkurme të edhe në Kosovë e kemi kalu këtë të virus edhe të faktit të shtuazdën paka shumë tjetë endër në mesin të ollë por po lutemi që mos të tajnë në ato rafët të shumë ta dhe mos të kemëm edhe rafët të dekes por po ashtë dojnë në normalitet aksionet të onë, atë pastrimit, jedhjes por edhe të ndohemi pa
shkak që gjithë lokacionet që ato pastrohen, ndaj edhe ti ruajm, gjithë të them që janë ka krem, në vërtet duhet na bëj pak më të përgjegjës të gjithë që edhe kemi kontribuz duke mbrojtur të hapësira të cilat po pastrohen. Pra, inshallah të vazhdoj për gjatë këtyre muajve, peshorë, kërve i kosh, deri në statorë, dhe do të mundohemi që gjitha komunat e Kosovës, bashkë natyresht me komunat, duke organizu bashkë me ta, bëjmë sa më shumë aksione, bëjmë sa më shumë aktivitete, vetituse, në mënyrë që përpunimit të gale të mbeturinëve, të eliminojmë njëherë për gjithë. Po, gjatë këtyre aksioneve që i përmendet që ta shëtutje do t'i bëni, jeni fokusu të lumejt, ose në për ambjentin ndryshme parqe, ku jeni fokusu ma shumë, ku e shëni gjendje ma serioze realisht? Realisht, nora gjendje ma serioze vazhdo në tjetë në ujra, për gjithë ti edhe të ujra të lumejt dhe të ujra të qenëve. Dhe ne, të të dhe viteve të kalume, që kemi kërë aksione gjithandej në për atyrat e Kosovës, edhe këtë vetë, pak më te për fokus në shtatë do tjenë në të bërëve të tjitën me e këta fokus të joni më i malë do tjenë ujra. Do të dojmi që për ashtu se janë resurse jetike, pas të lasë e kemi pa mundur jetën dhe mirëqenjën të sigurojmë, ku që fokus pak më i malë do tjenë ujra, por fatë të tjeshtë në këtë kutë pandemit, kemi marë rezultate jo të mira që me gjitha të deponit ilegale edhe në hapësirat, edhe në tokë, një parforme, do t'ja ka qenë këgjë që të rute dhe numri të deponive ilegale është rritë. Dhe vëndë qëtëtarë duke mos pas mundësi me lëviz në kanë qytete ose t'i ka tjetër, janë fokusu ma te për në zdona rurale, ku edhe gjatë daljeve të tyre kanë hullë sasit të beturinëve dhe në një parkurme gjatë taj fazës kërë edhe monitorimi ka qenë shumë i vogër edhe instruktorëve të vitit, edhe punët me punëtorit dhe të punë në përshmitë në institucioneve, ku që numër i deponive legale së pasë informatorive në komunat është rritë e këtë i fazët të pandemit, dhe një parforme të është të detyru, ku që edhe të fokusit është të ujrat, me gjitha të është të pamundur të të nashkallon edhe pjesë tjera, të trafë edhe pjesë të përstore, të përste përtejtë të tute, për nesë organizatë, vetë pas viti, kundër angazhimit të malë të qytetarët endëm që kanë arritë atë nivellin e vetësit që mos të një dozë tirat ku ata i jetojnë, dozë tirat të përshqe, të të në këtë formë, ne vetëm ta e thelojmë dështë edhe krize, ne po të tash pa tjetër që kështë gjitha shtetet e kodës dhe përbadi dhe me krize ekonomike, por në këtë formë ne vetëm të do t'i kontribuojmë edhe ma tepër kësoj krize, duke shtu numërin e deponive ilegale, duke rezikun një parkurme dhe vetë jetën tonë. Sepse ne edhim që deponive ilegale në Turinave janë edhe burimet infekcione dhe treja. Nëse ne vazhdojmë dhe i rrisim, dhe i shtojmë deponive ilegale në Turinave, atëherë një parkurme dhe tjetë e pa mundur që të kërtojmë vazhdimësi në këto problemi. Në mundësia për hapjes të epidemive treja, dhe të rrimisht do të rritet vetë pasit në kitesë të jonë, ndaj mjetitit, po, si të mos gjatë pandemit, gjithmon jemi këshilu të mbojmë higjenën tonë maksimalisht ashtu edhe të rritit edhe të mjedisit. E cike që gjatë kësa jo kohë ka pasë edhe qytetarët pa për gjatëshëm. Të rego pak edhe për atë policinë e gjelbër që kemi diskutu në studio para disa kohësh. Tash si që ndrojmë fund, ende do të vazhdojnë dënimet? Qa është problematike në dështa, pa më parasyrë që dhe nuk lidhët me temën, për ndryshimet e shpeshta edhe të qeverisjeve, të ndikojnë që prioritetet ndryshojnë edhe në kodet të institucioneve, të të janë përgjete për krimin e këtyre politikave, në këtë rast edhe krimin e edhe politisë gjelë, ose rritjen e numrit të inspektarëve në teren. Se cila qeveri që vëndërën, një parforme po e bjen një krym trej, dhe një parkurme nuk po arrijet asë njëhet që këjtë dhe në fond një protest. Kjo përtet po i pengon shumë proteste edhe në mjetitit, edhe ajo që është tjetër shqetut është, nështë ta po dhe i këni përtjeller jo si media, edhe levizet e mëllat që po i bënë një tris mjetitit, herë vendosën të po dhe Ministrisë Infrastrukturës, në Ministritë të cilat asë pak nuk mundën
me u vinjakzu një parkur me njona me tjetërën, dhe tash është vendosur në kodër Ministri Zhvillimit Ekonomik, që shumë politika Ministri Zhvillimit Ekonomik nuk përshtaten me politika kreditore. Dhe këto nuk janë problemet të vogra, të cilat faktikisht po e thellojnë edhe krizën një ditë. Dhe policia e gjelë për të kundër se ishte i njëtu, nëse nuk e ka bëjt atë ditë në vitin 2017, ajo kam bet në janar të vitin 2017, me gjitha të ende kam betur në procedurat e para, ishte kriuar në atë një task force, e cila do të mire ekskluzivisht në krimin e këtaj policie, por vetëm një herë me sa kemi informacion task force të ashtë ndelë, po dhe në Ministrit Mjetisit, po është kuputët edhe Ministria e punëve të brendshme dhe prej përfundimit të asaj dhe së parë më nuk ka pasur vazhdimësi të procesi dhe procesi ka stagnu. Por tjetër është pak shqetësues është që edhe numri inspektorë mjedisorë të cilat gjendën në për komuna dhe zbitarëve të tjerë që kanë të drejtë të shkëndojnë gjoba është jashtëzakonisht i vogël. Ka shumë komunat më latë të cilat kanë vetëm një inspektor mjedisorë dhe logaret një tash në gjitha teritorë të monitorohet vetëm nga një inspektor mjedisorë në gjitha të probleme mjedisore është jashtëzakonisht e pa mundur dhe ne në vazhdimësi kemi për presion edhe të komunat, edhe po faktikisht e Ministria Mjedisi që ashtoj shumë ati për monitorimin e teren. Numri gjobave, atë që është folë, ndërsta për numri gjoba gjithë të fazët pandemisë, që kemi vazhdu kontakte me inspektor mjedisi, por gjithë fokusi, gjitha komunave ka qenë në luftën për pandemisë, dhe të kundër për qytetarë kanë vazhdu me ndodhë mjedisin, që të të faktikisht duhet me pranu që atë që është marti duhet të respektuar të probleme tjera përveç COVID. Ki disa ndërprerje, nuk e di a ndal krejt, besik po më dëgjojnë? Më në po dëgjoj mirë. Po mirë, super. Se po të arruj baterinë se ke mu këthy edhe të vynë telefoni, po edhe një pytjet fundit. Ju si organizoa gjithmonë e monitoroni gjendjen e mjedisit. Më të regon pak para pandemis, gjatë pandemis, po dhe tash në fazën e tretë lirimit të lëvizjes së lirë. Më të regoni si esheni mjedisi në përgjithsi edhe a do të ketë fushatë ndoshta të bëni diçka sa i përket mjedisit pa makina? Tash, para pandemis, ne kemi qenë duke përgatitur të vetë të prefillimit të vitit, po këtu cilë të vetë kanë qenë pastrimi ujrave dhe krimi i politikave më qëndrushme të përket brojtës të rëtutë të ujore, për edhe në përgjithë të në duhet të një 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 të shkurt u vrejtë dikimi i njerëjot, i veprimtarive tona një të një një kohë shumë shkurt, shumë organizata, shumë rezultate në tregun që ishte një rënje enorme të ndotjes, sa i përket konkretisht të ndotjes të ajrit. Për gjithësi, pasi pandemija e kapi gjithë botën, ndotja ajrit ra në relativisht shumë në shumitë në vendeve të botës, po ashtu edhe ndotjet e tjera, ndoshtë në përgjithësi në të marrëm nivel global, ka pas ndotje më pak. Në gjitha të, ne tash do të mundohemi që me rujt, ndoshtë në përdoj disponimi, për mes pushatave, duke i thënë qytetarëve që nështë atje po e ka pas edhe efektin e staj, ku ne kemi pas në tipak edhe me reflektu pak ma tepër, që veprime tona ka shkim një ditit të të rimesh të me ndryshu. Këte, hajde ta diskutojmë në orat kush të investitor do të ishte interesuar të investoj në një vend të ndotur. Këtë rast, ne gjithandej shohim të fënit e galet dhe turinave, kemi probleme enorme me ndutjet ujit, probleme të vazhdushme me ndutjet ajrit. Dhe në këtë rast, vendin tonë po e shëndrojmë një vend pa interes për zhvillim dhe pa interes për të investu nga investitorës të rjazë. Dhe kjo, nëse ne vazhdojmë vazhdimësi këtë turi, ne do të përbalim me probleme shumë serioze edhe në të ardhën. Ka kjo varët edhe mirëqenja jonë, ka kjo varët edhe kulturë, edhe tjele, edhe ne do të desiderimesh do të ndryshu dhe do të me pasë qasë në taj mjetit që kërë e kemi edhe ndaj përbetës, ndaj shëndetit, ndaj familjes, dhe tjera vë këne e privatën e cilat në jetojmë. Dhe fushata ka me zgjatë të seka dherje me 19 qëtatorë, për naturisht ajo nuk do tjetë dita e fundit e fushatës, për kjo është bërë një loj agente bashkë të komunat, të cilat kam prendu që gjatë të maksimalisht dhe dhe të kujtesin që s'paku në ditë të stilin
cilën ditë duajnë aktivitetet në një nga shkatrat e tyre. Që që ne po presim që të kemi këtë ditë rezultate shumë atë njëra prej komunave dhe të poku vitin 2020, nëse do të mbojnë mend për diçka, së poku të mbojnë mend për një vetë i cili ka kontribu për pastrimin dhe për timin e gjendjes mjedisore një gjendjes më pasur. Viti mjedisit, realisht. Besnik, faleminderit shumë për kohën, faleminderit që edhe nga të rini ke pranu me u lidhë bashkë me njëve, një do t'i përcilim hapas hapi dhe cdujt Kosova dhe aktivitetet e tyre, kështu që shumë shpejt do t'ju kemi edhe në studio. Faleminderit shumë për aftirë në ora, shumë shpejt dhe taj të kemi mundësi të takojmë edhe të tutojmë edhe me gjërtesht, për besaj edhe të kemi mundësi të tutojmë edhe më mjesë, dhe të ka pasë edhe probleme teknike për cilatim të kujtë falje, që ndesim përës një farforme që takojmë edhe njerë dhe të tutojmë të tema edhe në. Faleminderit shumë për ju. Pa tjetër që po, gjithat mira, që urojmë suksese. Tani të dashur shikues, do të kalojmë në një material, do të shkojmë me një qytet shumë bukur, shumë gjonshëm, shumë me turistë edhe, po që është shumë i pastër të realisht. Do të flasim për Parisin, se qka do të shini në Paris, juftoj të ndjekim tani.